Nga kjo zyre e vogël në fshatin Rogov të Hasit, vite më parë, filloi iniciativa për themelimin e komunës më të re në vend. Për herë të dytë brenda 10 viteve, përfaqësues të 48 fshatrave kanë dorëzuar propozimin në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal për themelimin e komunës së Hasit. Në vendin ku ndodhemi këtu njihet si Shkoza e Pis. E pikrisht ky vend njihet si mesi i pozitës gjeografike të regionit të Hasit. Në këtë vend është menduar që të ndërtohet edhe objekti i komunës së Hasit, pasi që kjo pronë këtu është pronë komunale. Tradita dhe kultura e veçante veshjeve tradicionale, historia, pozita gjeografike dhe veçoritë të cilat e bëjnë të jetë ndryshe nga komuna Prizrenit dhe ajo e Gjakovës, po bën që qytetarët e Hasit të kërkojnë krijimin e një administrate lokale të pavarur. Ja, për kjo është harta e Hasit që le përfshin. Këto e shini, po është një veçoritë e veçantë që në Zoti ka kriju, është pashtrimi sigurore e Hasit, është drini bardhë i cili kufizon komplet këtë region. Këto e në fshatët cilë të përfshin Hasi, e kanë edhe një vetë dije të veçantë Hasione, se si të dalëm për terenit, po të na pyet dikush prej kajt jemi, ne i thonë Hasione. Qytetarët thonë se zhvillimi këtij rajoni mund të jetë më i madh nëse krijohet komuna e re e Hasit. Buxheti këto është fatkeqësisht ndohet vetëm për komunë dhe qeveri. Edhe fshatrat nuk kanë kurfar buxheti. Çdo gjë bëhet nga komuna edhe nga qeveria. Çdo shpërndarje e mira materiale, do të thotë financiare, bëhet nga këto dy institucione. Edhe derisa të vjen investimi në fshat, janë shumë të mangëta. Ka ona infrastrukturës, ka shumë mangësi, po ka ona zhvillimet ekonomik, Hasi është zero. Sekretari i OVLOQK-s Qazi Muhadri thot se regioni ka mbetur i pashvilluar, edhe pse kanë qenë një nga kontribuesit më të mëdhenj në historinë e Kosovës. Si pas ti, infrastruktura dhe zhvillimi në fshatrat e tyre është shumë mbrapa. Ne mendojmë se është arkua që jemi njësi komunale dhe një në kadër shtetit Kosovës. E kryetari degës së OVLOQK-s në Has, Gjevdet Thaçi, thotë se i plotësojnë të gjitha kushtet, por vetëm duhet vullneti politik për ta mbështetur këtë iniciativë. Se pori do ta ketë identitetin e vet Hasi, të cilën e ruan me shekuj, që ne mbështetemi aty fuqishëm, jo që ato kanë çalu apo janë lëndu apo kanë rënë besimi, po është tjetër trajtim kur Hasion do ta kishin një komunë. Në rast se Hasi bëhet komun, Prizreni do të kishte 24 fshatra më pak. Nga kjo komun kanë thënë se kanë qëndrim neutral në lidhje me këtë çështje. Komuna e Prizrenit nuk ka zhvilluar asnjë takimi për përfaqësuesit e fshatrave të regionit të Hasit për këtë çështje dhe rrjedhimisht nuk është akteri i ndërmarrjes e hapave në atë drejtim, dhe si e tillë ka qëndrim neutral në lidhje me krijimin e komunës së Hasit. E nga jo e Gjakovës nuk kanë kthyer përgjigje. Kurse nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, kanë njoftuar se ndër vite kanë pranuar 18 kërkesa për themelimin e komunave të reja dhe se të njëjtat i kanë dërguar për shqyrtim në qeveri. MAPL është e gatshme të ofrojë përkraje dhe ndihmën e nevojshme për zbatimin e plotë të obligimeve që dalin nga legjislacioni zbatueshëm për vetë qeverisje lokale në Republikën e Kosovës. Regioni i Hasit numëron 48 fshatra, 24 që janë nën administrimin e komunës së Gjakovës dhe 24 nën administrimin e komunës së Prizrenit. Ky region numëron mbi 50.000 banor dhe një sipërfaqe prej 371 kilometra katror. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur